Shkëlqyeruar mirënama dhe mirësevini në debatin ton publik me kandidatët për kryetar komune të Deçanit. Ky debat nuk do të ishte i mundur pa ndihmën e ATRC-s, GAP-it dhe shoqatës së intelektualëve të pavarur në Deçan. Tash më lejoni të prezentoj disa informata lidhur me Deçanin. Deçani është komunë me paraprësisht mbi 38.000 banorë dhe buxhetin komunal në vitin 2007 e ka pas 3 milion euro. Prej këtyre 60% kanë shku në mëditje dhe paga, ndërsa dikun 15% shkojnë në shpenzime kapitale. Kur janë pyetur qytetarët e Deçanit se cilat janë problemet e tyre më të mëdha, ato kanë dalë të jenë rindërtimi i ekonomisë dhe infrastrukturës, varfëria, standardi i ulët jetësor, korrupsioni, furnizimi me ujë, menaxhimi i dobët i mbledhjes së mbeturinave. Ndërsa prej atyre detajeve cilat ata fushat në cilat ata dëshirojnë të ju shkojnë taksat janë mbajtja e rrugëve, shëndetësia dhe kanalizimet dhe shërbimet sanitare. Është interesant gjithashtu theksohet se vetëm 23% e deçanëve kanë dëgjuar për takimet publike që i mban komuna me qytetarët e vet dhe rreth 45% e qytetarëve të deçanit janë të informuar për punën që e kryen komuna. Tash më lejoni të prezantoj kandidatët për kryetar komunës së Deçanit. Këta janë: Baton Tahir Sylaj nga PDK, Besim Sejfiaj nga LDK, Blerim Bajraktari nga LDD, Ismet Hebibi, kandidat i pavarur, Mustafa Berisha nga AK, Salih Cacaj, kandidat i pavarur, Selim Lokaj, kandidat i pavarur, Selman Berisha nga Balli Kombëtar dhe Syl Malaj nga AKR. Në komunën juaj do të fillojmë më njëherë me një pyetje të qytetarit, e cila në një farë mënyrë ka qenë edhe pyetje prej në komuna tjera. Mentori thotë se çka keni bodi tash për Deçanin në mënyrë që të votojnë për ju. E kësaj pyetje vetëm do t'ja shtoja dhe faktin pse çka ju bën juve më të mirë se të tjerët në këtë tavolinë. Pse më votu për juve e jo për dikën tjetër? Pra, çka keni bëu edhe deri tash për Deçanin? Unoni zotni Tahir Sylaj. Së pari ju përshëndes Jeta për një çështje të re dhe për dhënien e një sharmi të veçantë gazetarisë kosovare. Gjithashtu përshëndes të gjithë të panishmit. I përshëndes këta të panishëm dhe njerët e shofë që interesimi i populatës banorë të komunës së Deçanit është shumë i madhë, mirë po shife që është një mungesë e madhe hapsirës, edhe njerët kjo dëshmonë që komunja Deçanit nuk është në gjendje të përgjigjet kërkesave elementore të banorëve të Deçanit, mos me mos mundësimin e krijimit të hapsirave dhe komoditetit, edhe ju premtoj që nëse me votoni mu në zgjedhjet e ardhshme, herëve debatet tjera do t'i bëjmë në një komoditet dhe një hapësirë më të vëlefshme. Mentori pyet çka keni votuar deri tash për mi votu. Po. Deri tash, unë mendoj që kam kontribuar dhe kam qenë vazhdimisht aktiv dhe kam qenë pranë popullit tim të komunës së Deçanit. Kam qenë pranë popullit në momente shumë të vështira kur kemi qenë edhe në kubimin klasik, me dhënjen edhe ofrimin dhe shërbimet të mia profesionale dhe kombëtare. Gjithashtu, në rastin e luftës së fundit të ushtrisë qendrore të Kosovës, kam qenë një ndër mjekët më aktiv dhe një ndër themeluesit të spitalit të parë ushtarak të UÇK-s për zonën operative të Deçanit. Pas shlirimit, kam qenë aktiv në strukturat udhëheqëse të Partisë Demokratike të Kosovës, dhe në përpamje profesionale jam specialist oftalmolog dhe jam me dojë që jam i sukseshëm edhe në profesion, parashyrë se kam punuar në klinikën Gjermanit të syve, tani punoj në klinikë private të Riza Kompanisë në Deçan. Ajo që a karakterizon personalitetin tim është nivelli lartë profesional, intelektual, kreativiteti, guximi. Sylaj, kash kishim kohë zot një se i pijaj. Pse t'ju votojnë juve jo tjerve, çka keni bo ju dejtash për Deçanin? Unë përshëndes Jeta, përshëndes gjithë pranishë këtu dhe qytetarët deçanës. Arsyeja pse t'votohet Besim Sejfiaj në kosh t'jesh një emën, pani.
Vazhdoni. Arsyeja që të votohet besim se via nuk është thjesht një emër këtë rast, është Lia Demokratike e Kosovës, që arsyeja më e madhe të votohet, jam me kompërparsin ndaj kandidatëve të tjerë që janë subjekt politik që kanë më shtirë gjatë këtij populli, që është vitet 90 me themelimin e saj. Thjesht kam qenë gjithë strukturat e saj, Lia Demokratike mendoi ndaj mendimit me qytetarë që ka dha barrën kryesore për sistemin paralel gjatë lufte, po edhe pas lufte isha pjesëtar i saj. Primul de sanctură, de sa pas lupte, kam qenë drejtori komunal i urbanizmit, dhe mendoj se gjithë qytetarët e Çanës e din kontributin tim në atë ditë. E na se dim, apo na tregoni çka keni bo deri tash për Deçanin. Shëndet. Vazhdani. Ta ndihjojmë. Po tjetë, djeta t'jem shumë komod në këtë rasë dhe mos plitën vetën e parë. Pas sistimit ju në do t'jem shumë komod. Po janë listat e hapura, për atë dojmë fitni në vetë parë. Po, Deçani, vetëm me din gjithë mirë se në kohën ku kam qenë drejtor komunal i urbanizmit, kam menaxhuar Lia Demokratike e Kosovës Began Deçan me pushtet në ndamin 3 subjekte tjera, AK dhe PDK. Është bën heqja e gjitha kioskeve dhe objekteve që kanë pengu frymorën e qetë deçanase. Është bën projekti ideor i kanalizimit që lidhet Deçanit në atë kohë nga personi ndërmjet Suleiman Daka. Është bo projekti për UNAZ-ën sot dhe gjitha të projekte që në atë kohë, në shumë shkurë, pa kompetenca, LTK nuk ishë mundësi të realizën disa bityne, AK, Basandaj, me PDK në pushtet, e kam bo një UNAZ gjysmake. Nësa pozicion lim që në punëtor administrativ, ministri në arsimi shkendë të tërgjëgjis, edhe të thomë që nuk kam e shkohë dhe deshanit pa inventarizim, edhe nuk kam e shkohë dhe deshanit pa ndërtim kuptimin e mje prioriteteve. E thëmë dhe herë, qysh vitin arshëm, tri objekte shkollore jënë menajim me emën, Stres, Irsnic dhe Lupe Epër. Faleminderit, Zëtia, zëtë një barektori, që ka këni bo ju dhe i tash, që të nabindni votojnë për ju. Së parë ju përshëndat zilve, ju si organizatore, unë e visi kandidat i Lidhës Demokratike të Dardanis, një është jëmë kryetari degës e Lidhës Demokratike të Dardanis në Deçan. Kontributi e mundat në dy sfera, sfera shoqërore, jashtë politikës, me profesion jom arkitekt, kom një biro profesionale time, si dhe mërëna me ndërtim, me një kompanit vogën ndërtimi, mirë po shumica nga Deçanast me njohen shumë si kontribus të madhë në jetën shoqërore, kryesisht në organizimet dhe shumë ta që mërë, që në bo në kuadrë të promovimit të trashëgimis kulturore të komunës e Deçanit dhe Maqarë. Një herësh, kontributi im shoqërinë civile, si në kuadrë të disa OEC-ve me cilat kemi ngritë zonin kryesisht në menaxhimet më të mira, jo vetëm të resorve cilat varen nga kuvendi komunal i Deçanit, mirë po të një vizioni tri për Deçanin, ashtu si që meritojnë Deçanas. Në aspektin politik, qushiri, kur kam bu 17 vjetë, kam qenë kuadrë të subjektit politik cilën e ka udhëheqë vizionari, presidenti Rugova, ma vonë. Kur shumë i rinë mosh, kam udhëheqë disa resorët saj të i fillu nga Nëndega, Isniqit, si një prej Nëndega më të maj, me pas kam qenë në struktura të degës, sa saj partia, ndërsa pas ndryshimeve të fundit në kuadrë të kësaj partia, pas degës presidentit Rugova, në shenjë të respektit ndaj zëzhve të asaj partije cilët kishin në mendimin për me prosperu vendin në vijat më demokratike. Angazhohem dhe themelojmë lidhjen demokratike të Dardanis, Degën e Deçan, me cilën rast zgjedhna me shumicë votash kryetari i sajnaj. Kontributi imi drejt për drejt Deçanas edin, paraqesim shtresën e re të shoqërisë, kuadrin e ri, i cili nuk ka paragjykime, nuk që është rëmbë askënd, mirë po vizion janë është për një Deçan më ndryshe cilën e meritoni ju sot këtu atë gjithë ne. Faleminderit. Zotë një bibi, që ka këni buë ju dhe i tashë dhe pëse me i votu ju dhe jo tjertë? E përshëndes këtë publik me këllushëm, kam knasin që Deçanast e dunë shumë poezin, e dunë shumë artjen, e dunë shumë jetën. Janë bukur, janë të meqëm, ju duhet një kretarë së unë. Qëka këmë ba, nuk mjaftojnë 2 minuta, a mirë, po do të mundohem pika shkurta. Kam qenë zonëci ma i mirë, në Junik, shëmbullor, kam kryjë gjimnazë në Sarak, i vetëmi diplomu, mjëm këthirë mjekësi dhe letërsi. Arsyeja ka qenë se kam pas perspektivë nga generalit mirë, po kam dashë të shërbej strikt popullit tim Kosovës, sepse kam qenë vizionare, kam di që Kosova është e knasë me statusin e krajinës, do të kërkuar republikë e unë si banor, si qytetar. Mundëm shumë me kontribuim brenda në Kosovë, jo jashtë Kosove. E dyta, kam kry fakultetin e mjekësisë me nësë shkëllqyshme, kam kry specializimin, jam një prej specialista matë mirë.
kam shumë mjekime, kam shumë zbulime dhe shumë ju nimoj pacientve. E treta, çka është më rëndësi? Letrat për pavarësinë e Kosovës që kanë filluar nga viti 2000, janë adresuar gjitha institucioneve relevante, prej OUN-it deri te çka kemi zyrat në Prishtinë dhe kam letra prej Bushit, Clintonit, zonjës Michelin Kalmarej. Zonja Michelin Kalmarej, kur ka qenë ministre dhe tani është sekretare. Amerikanë kanë votu për juve. Po, ju lutem, faleminderit për aplauz. Tjetër, çka ka bë? Kemi bë me zotin e ndjer, presidentin tonë të madh. Rrugova orën e madhe letrore në Unik. Ora e madhe letrore mbahet në kuadrat e mitingut poezis në Gjakov. Atë orë letrore e jetësojmë edhe sot. Kam qenë aktivist në shoqinë Shpresa, me Veçan, dhe gjithër jam në gjendje të një mojë tridhe, si në arsim, si në mjekësi, si në kulturë, në gjitha që ka ju duhet, një jetë ma të bukur, një jetë ma të lumtur, një jetë që e meritojmë. Më të vërtet, ma zimirit dhe popullit shqiptar meriton respekt, meriton një jetë lumtur, edhe unë jam ai që do t'ja realizoj, ju lutem, voton në përshëndetje. Falemderit, zotë një Bibi, ka që kishin ku, zotë një Berisha, pse me ju dhonë votën juve, jo qerve, që ka keni bo ju deri tash për Deçanin? Po, falemderit, përshëndetje për të gjithë. Afrojnë mikrofonin? Po, e para çështje e cila më ka shtyt e kandidohem për kryetar të komunës së Deçanit, nuk jam kandiduar vetë, por më ka kandiduar subjekti im politik, i cili ka menduar se bart vlerat e nevojshme për çim kryetari i komunës. E dyta është kënaqësi dhe të punosh me liderin. Mikrofonin afrojeni. Është kënaqësi të punosh me liderin Ramush Haradinaj Bizgjerin. Me liderin dhe vizionarin e të së ardhmes së Kosovës, ndërka që përqen shumë praktik, unë kam punuar 20 vjetë në mbrojtin e të drejta dhe lirive të qytetarëve të komunës së Deçanit dhe të Kosovës, ndërka që kam punuar në aksionin familja, ndimon familjen ku kam lidhë nimi familje të komunës së Deçanit me minatorët e Trepqes, dhe kam lidh në nivel të Kosovës 10.000 familje të minatorve të përvujtur me 10.000 familja anëmon trojeve shqiptare. A prejnë mikrofonin, vidim. Po ashtu, kam punuar 6 vjetë në Institutin Amerikës për Demokraci dhe Marrëdhënie Ndërkombëtare, e drejtori së cilës është e madhe Madeleine Albright, dhe kam mësuar shumë nga ky institut, si dhe kam pasur përvoj me monitorimin e parlamentit Kosovës, edukimin e partive politike, dhe kam punuar 6 vjetë me shoqërinë civile, kështu që i di të gjitha parametrat e zhvillimit të shoqërisë demokratike në sinë Kosovë e me specifikat e veçanta në komunën e Deçanit. Faleminderit, Zemirisha, zëtë një tonë caj. Se me i votu juve e jo tjertë, qka keni bo ju deri sot për Deçanit? Përshëndetje jeta, ju çmoj shumë për emisionin shumë të qelluar. Përshëndet gjithë pranishmit, përshëndet edhe shiqësit të televizionit që do të ndjekin pasaj. Angazhimi jemi ishte që nga vitet e 90-ta që nga dita pare pajtimit të Gjaqëv dhe isha një ndër organizatorët të idenë e për pajtimin e Gjaqëv të Verat e Lukës, isha edhe kryetari këshillit organizativ, kam kontribuar në tubimin madhështor që u bane qendër të Deçanit, jam antar i këshillit drejtat njerëzit në Prishtinë, isha gjithsesi, isha kryetari i këshillit drejtat njerëzit në Deçan Degës. Çdo dhunë, çdo maltretim, çdo bastisje, çdo vrasje, çdo asinë kam mbledh dokumentacionin në gjithë Kosovën për ta plësuar në gjithë botën dhunë dhe terrorit që baj. Isha njëri ndër themeluesit të Degës së Lidhjes Demokratike dhe në strukturat partiake deri edhe antar i kryesisë qendrore. Jam edhe antar i shoqatës artistëve dhe piktorëve të Kosovës, konsideroj që kam dhënë një kontribut të çmueshëm edhe në strukturat shtetërore të Kosovës, nder mbi nder ishte sepse isha këshilltar i presidentit, legendar presidentit Rugova, të cilat detyra i kam krye me përkrin më të madhe dhe me përgjësin më të madhe,
dhe një përvojë e madhe që kam krijuar nga baza deri te strukturat më të larta shtetërore, konsideroj që është e mjaftueshme tash që jam në dispozicionin tuaj dhe qytetarët do të vendosin për vlerat e secilit natyrisht edhe për mua. Ju faleminderit. Zëri Loka, çfarë keni bëu ju deri tash dhe pse më votu juve e jo të tjerë? Përshëndetje qytetarët e Tiranës, përshëndetje Jeta. E kisha filluar përgjigjen time me një plotësim të kolegut kur tha se e përgëzoi Tiranën për një sall kaq të mirë. E kisha plotësuar jo vetëm për një sall kaq të mirë, por edhe për një kontribut jashtëzakonisht të madh që sot po gëzojmë frytet e Tiranasve dhe frytet e Edukagjinit në tërësi. Sa i përket Selim Lokës, opinioni e njeh. Një mësues jetikisht i përcaktuar për arsim dhe për ngritjen e kuadrave të komunës së Tiranës. 36 vjet përvojë me pagesë dhe pa pagesë në shërbim të popullit. Nëse është fjala për ta shtuqurin kontribut në aspektin kombëtar, me kohë e kam sakrifikuar familjen, por edhe familjen time e kisha sakrifikuar për Kosovën. Kto e din fort mirë qytetarët e Tiranës, sepse kam qenë dorë në mesin aty në të parëve të cilët dhunës kam tentuar të përgjigjem me dhunë nëpërmes të një rezistence aktive, nëpërmes të një garde, ashtu quajtura garda kombëtare në nullheqjen e të madhit Saliçeku. Unë nuk kam ndërmend. Unë nuk e kam ndërmend të mshefna pas asnjë filozofie, sepse e kam një filozofi time familjare. Filozofia ime familjare është: nëse ka nevojë për atë, do të jap edhe dy jetnat, këtë e ka thon i madhi Sulejmovoçi në lidhen shqiptare të Prizrenit. Jam pasardh si Tina dhe do të shkoj deri në përfundim krymjen e një amaneti të tillë. Faleminderit. Zoti Berisha, pse më ju votu juve jo tjerëve? Çka keni bëu ju deri tash për Tiranën? S'është më rëndësi më votu. Më rëndësi është sepse edhe unë si mas gjitha aty në që ka thënë kolegët më parë, dihet që rrethonat në për të cilat ka kaluar kjo komp, edhe unë kom qenë një pjestar i kësaj pjese, për shembull, çështjes kombëtare. Unë në radhës parë kom qenë që nga të të njëtën në për demonstrata i në Valjavit të rrugëve të Prishtinës e të Kosovës, kemi ardhë dhe kemi themeluar ndryshimet këtu, gjitha demonstratat ku janë vrarë 400, gjitha demonstratat me shokt edhe me këtë popullat që shumë në njofin, njok do të shohë në shumë, unë do të themelimin e gjitha partive politike, kuptohet lidhjes demokratike në atë ku se ka qenë lëvizje gjithë popullore, ishim organizator, i kemi kryme në derë gjitha punt, isha devotet i partisë demokristiane në nivel në të dytë në nivel të Republikës Kosovës, ma në fund të dhe pjestari ushtrisë lëmëtare të Kosovës. Pas luftë, me është dhënë shansa nga lidhja Prizrenit, jenë ardhë dhe jenë futë në ballin kombëtar, ku e kom me plët njësi e kom përqafue botëci drejt aty në analev historike që i mallim i tatë frashi kërë të me lejë 1939. Jëm pjesë... A do më tonë që pas këtë dru tri parti? Po, ujtë si sesë nuk pijet. Unë jëmë punë me revolucionin, prapë jëmë revolucion, nuk këmë punë u kërkumë, kom qeni për ndjekun nga pushteti i ma pashëm i Slavit, kur pasaport s'kom pas, jëmë barabat me këtë popullat që njofin shumë mirë. Për ashtu gjysa e Tiranit ka qeni për ndjekun. Po, gjysa e vërtet është. Faleminderit. Faleminderit. Zëtë një malaj, qka keni bu ju dhe i tash për Tiranën? Qka keni bu ju dhe i tash për Tiranës dhe pse më ju votu juve e jo tjertë në këtë tavolinë? Ju faleminderit. Unë jam inxhinier i diplomuar i makinerisë, që nga fillimi si kom krye studimet kom punu në fabriken metalike të pjesëve të makinave zastava, ku kom dhënë një kontribut mjaft të madh, kom avancuar në ngritjen e tornave të punëtorëve, që për sa vite kom punu kemi qenë çdo herë në nivelin më të lartë me tornat punëtorëve. Prej aty të kemi kaluar në fabriken e pompave me piston, që kemi punuar deri në largimin nga fabrika pompave. Mandej, jam angazhuar në procesin edukativo arsimor në gjimnazin Vëllezërit Frashi në Tiranë, që dikur ka qenë qendra më e mirë dhe më madhështore për gjenerata të reja. Ndërsa,
me ndarjen e djegve, gjimnazit dhe shkollës profesionale teknike, si kuadër i kërkushëm dhe profesionalist, kom kaluën në drejtimin tim. Më ofër mikrofonin, lutem. Kom kaluën drejtimin tim, ku i kom bërë ligjeratat në gjitha drejtimet në mungesë të inxhinierave. Ndërsa sot, jam prap aty si kryetari aktivit dhe zhvilloj drejtim, me gjitha drejtimet zhvilloj dhe aktivitetet tjera në prodhim. Faleminderit. Tash, në çdo zgjedhje të kaluame, para se me ardhë këtu më kanë tregu që çdo zgjedhje të kaluame kanë premtu që kanë me bo kanalizimin për qytetin e juaj. Sot e kësaj dite, Deçani është qytet pa kanalizim. Pyetja vjen prej shumë vetave, thotë në Deçan nuk është urbanizuar as një metër katror, nuk ka as një metër kanalizim. Kërkoj prej jush që na jep një plan konkret në 2 minuta se si do ta bëni kanalizimin, mirë po keni vëmendjen. Ka shumë prej këtyre pyetjeve që nuk i besojnë premtimeve, duhet na bindni. Vetëm po du me ju prezentu çka po thonë. Gzim Hadexhonaj thotë sa do t'i përmbajeni premtimeve që jepni gjatë fushatës. Tjetri thotë Fadil Dervishaj, a do t'ju vrasë ndërgjegjja secilin prej kandidatëve që vi në pushtet nëse premtimet nuk i realizoni. Do me thonë, qka keni me dalu për premtimet të kalume që kanë thonë, kanë me bo kanalizimin e se kanë bo. 2 minuta secili, saksisht qysh do t'a bëni kanalizimin mandatin e arshëm. Fillojmë prej anës tjetër, zotri Malaj. 2 minuta si do t'a bëni kanalizimin dhe a do t'i me dëvërtet. A do t'i përmbushni këto premtime? Sa i përket kanalizimit të Deçanit, është shumë lehtë më folë. Vetë në qendër të Deçanit kanalizim nuk kemi. Se le morë në pjesët tjera të fshatrave që nuk kanë fare. Mirë po. Ato po e dim, a do një me boju kanalizim? Po hapi parë është për me qenë një udhëhecës si shtetë duhet me qenë kanalizimi dhe duhet me udhëhecë ato prioritetet komunale. Kanalizimin, si do t'a bëni? Kanalizimin duhet me e barë deri në vendin ku të gjojnë vendin për zbrazin e tyre. Po qyrë do t'a bëni? Ka t'i gjojnë? Sa të të kushtoj, kur do t'a bëni, kur do të realizohet saksisht? A do të bëni kanalizim a jo? Ashtë... Po, bërë. Po? Seriozisht? Ta ndizhojnë, lutëm, kemi përgjigje. Vazhdojni? Urdhëm, po ju ndizhojnë. A e patit kash? Vazhdojmë tutje. Zotni Berisha, si do të bëni kanalizim për Deçanin. Unë nuk kam qenë. Se si ta ndigjojmë, është e rëndësishme për ju me ndigju këtë përgjigje. Urdhani, vetëm afroheni mikrofonin, rregull është, po e ndigjojmë. Unë nuk kam qenë pjesë e qeverisë komunale këtu. Dihen që ato bëhen me projekte. Projektet e di që janë duke u hartuar. Nëse, sepse e dim që kanë qenë organizatat e huja këtu jo qeveritare. Kanë qenë do projekte që ata në radhë të parë tepin donacione, mirë po aty kanë ngjesë disa vërbimtari, se ku ngjesja e din qeveritarët Deçanit. E nëse vini ju në pushtet, a do të ketë ngjesje? Unë mendoj që bolli kombëtar që ka të premton e realizon. Edhe? E Selmon Berisha do të realizoj, a veç bolli kombëtar? Po, sigurisht, jam pjesë e ti dhe bashkërisht do t'i realizojmë ato qëllime, ato synime tonat. A, tash nga dregoni si do t'a realizoni ato? Po, sigurisht, se këtu dijet, dijen... Dijet po së bo, deri tash. Po së bo... Një të dëni si, pro? Po, e dim në si së bo, po? Është të vërtet, ato janë grandë të shumë poja që duen më bo këtu në... Dhe, a keni ju projekte gati si ti tërheshni këto grotë të përndojë? Sigurisht, kemi ekspertët tonë, do t'i përfundojmë pas zgjedhjes qka ta përmëtojmë do t'a realizojmë. Si ekspertat në fushën e lamisë,
përkohët se që janë. Kush janë ata? Janë inxhinier. Emën? Emënat nuk do t'i... Emënat nuk do t'i... Nuk do t'i përdori. Nuk do t'i përdori. Inxhinier janë. Paso kohe Deçani do të ketë kanalizim nëse ju bëni kryetar. Po, sa do t'ju zgjat? Shef, ajo është çështje që këto zgjedhje janë 2 vjeçare, dihen që janë. Po. Inshallah nuk shkojnë 6 muaj, po 2 vjeçare janë. Ja ta shuaj ta rrethonat. Faleminderit, kaç kishit ku? Zëni Lukaj, si do t'ja sjellni ju kanalizimin Deçanit? Si? Shpesh herë po e potencon pyetjen me çka? Do të bën kanalizimin apo grumbullimin e ujnave të zesa. Me gyp apo shysh? Po, e kom, aty e kom. E kom një përgjegje. Po. Nëse ka eskavator, me siguri do të futet në përdorim eskavatori. Nëse nuk ka eskavator, atëherë fuqia punëtore. Po. E nëse s'ka pare? Nëse nuk ka pare, atëherë do të kërkojmë pare. Ku? Ekziston Ministria Përkatëse, ekziston qeveria, do të themelohet qeveria, është e ditur se me buxhetin e vetë që e ka dhe do të ketë komuna Deçanit, është e pamundur, por për mua do të jetë i realizueshëm që së bashku me ekipin profesional... Qysh nëse ky buxhet nuk mjafton? Saksisht do të kërkojmë ndihmë dhe intervenim nga qeveria, ne jemi të obliguar të ofrojmë projektin, edhe nëse nuk mungon projekti, atëherë do të gjejmë një angazhim të mirëfillt me... A i keni gati këtë projekt? Projekti është... Projekti urbanistik i Deçanit është të shpallë tenderi, është fituar tenderi, ne nuk mund të largohëm nga tenderin dhe nga përfitusi i tenderit, do të apresim realizimin e këti projekti. Do të apresim, a do të realizoni? Veç një moment, do të qesim e në debat, nuk do të vendoset njërë autokratike, po njërë kolektive, në bashkëpunim me strukturat që të dalin nga zgjedhjet komunale të Deçanit, dhe unë ndoshta nuk kom guxim që të premtoj hava, të premtoj për kosmos dhe për njerëzit jashtëoftësuar, por premtimet e mia do të jenë një angazhim i mirëfillt, pa hiperbolizime, pa mundësi, veç ju lutem. Faleminderit, ka që ishte koha juaj. Zotni Cacaj, çka do të bëni ndryshe prej asaj që jo bodi tash, është premtu e nuk o realizu sjellja kanalizimin dhe qanë? Çka do të bëni ju për ta sjell? Faleminderit për pyetjen. Une në projektet e mija prioriteti i prioriteteve është kanalizimi i qytetit dhe Deçanit. Fatkesisht është në dërër qendrat komunalet e vetme të cilat nuk ka kanalizimin. Fatkesisht dhe çka do të bëni? Do të bëj gjithë atë që duhet bëni prioritet të jashtëzakonshëm për të realizu këtë, edhe për realizimin e kanalizimit të Deçanit jam i gatshëm të nënshkruaj edhe kontatën gjyqësore që mbrëmë mandatit tim do të realizohet. Si do të realizohet? Do të realizohet konform procedurave të rregullta që do të janë. Po dhe ditash kanë qenë të rregullta, po s'o realizu? Po, ata e dinë se kanë shtyunë, do të jepi prioritet prioriteteve. Mendoni se ka qenë prioritet ditash? Ka qenë prioritet, unë nuk e di procedurat që së është realizu, po unë do të realizoj dhe jam i gatshëm. Sa kushton? Rreth 1.600.000, orientimisht si pas parashikimeve. Dhe ku do t'i merë një të hullat? Një pjesë nga pjesa e bugjetit komunal, dërsa pjesa tjetër do të kërkojmë nga shërbimet përkatëse në qendrore, pushtetit qendror, dhe pastaj pjesa tjetër natyrisht që do të kërkojmë nga donacionet të cilat kam mjaft njerëz të njohur që veç mund të realizoj atë. Kush a keni ngoh këto kontakte? Në vendet e tjera, në vendet jashtme. Po. Paso kohe Deçani do ta ke kanalizimin nëse ju vini pushtet. Kanalizimi këtu ju premtoi Deçanasve 3 muaj deri në 6 muaj para përfundimit të mandatit 2 vjeçar. Mirë. Zoti Berisha. Ekziston projekti detal, ekziston projekti detal i kanalizimit të ujrave të zeza i komunës së Deçanit, në të cilin përfshihen jo vetëm qendra e Deçanit, por përfshihet Belegu, një pjesë e Isniqit, të dy Carrabregët
dhe qendra e qytetit e Deçanit. E pse se realizu dhe tash, mas e kushton? Është për shkak se projekti i kanalizimit kushton 2 milion euro dhe janë bërë të gjitha përpjekjet, sidomos projekti është dërgu edhe në... Zotë Nicoca i përbon ma lirë, 1 milion e diçka? Jo, kështu kushton. Unë i besoj se Zotë Nicoca ja si e ka po projektin. Po. Dhe... Ju e keni po, po. Populata se ka po kanalizimin. Dhe projekti është i dërgu në agjensionin Evropian, i cili do të ndihmojnë ndërkaq komuna ka ndonë 100.000 euro në kuptim të hartimit të projektit dhe të fillimit të punve. E ku ka ngesë? Ky projekt, që është mundën 8 vjetë pas lufte, ku ka ngesë nëse egzistojnë? Po egzistoj ka projekti, po egzistoj kanë... Ky projekt gjitha. Nuk mund të ndahet vetëm për një pjesë të qytetit të Deçanit, sepse nuk mund të ndërtohet faza. Është projekt i tërsishëm dhe nuk ka kur farë mundësie tjetër përveç ajo që e përmendë do thotë si projekt i tërsishëm. Aja ka nisë, bile? Aja ka nisë? Jemi në kërkim, 100.000 euro i kemi do për te. Po, do me thonë s'ka nisë puna? Po. Në mandat të OCS, puna s'ka nisas. Na kemi bom të gjitha para përgatitjet për këtë. Dhe po presim të na thonë të agjensionit evropian. Jo, nuk është kështu. Ma spjegoni. Unë në një formë spjegova. Është kur do të janis puna pro? Kur? Shumë shpejt. Kur? Shumë shpejt, sigurisht. Ka shpejt? Në një periudhë prej 6 muajve jam shumë i sigurt se do të fillojnë punimet e kanalizimit. Faleminderit. Ne do të vim. Brenda 6 muajve ne do të vim me këshyr a ka nisë me të vërtet. Zot një e bibi? Ju faleminderit. Jeta, unë e kisha me folë shkurt. Jam e panvaru një përgjigjen vetëm Zotit dhe popullit. Edhe kur i përgjigjen Zotit dhe popullit, kam kanalizim? Një përgjigjësi shumë madhe. Për punë të kanalit, do të filloja prej Urs Dems, deri në Cara Brek Postën. Kanalit do të shkonte përmes asfaltit. Asfalti është i dëmtum. Rrymen, telefonin, kanalin. Do të shkojmë etapa. Çdo javë, çdo muaj do të lajmërojmë lagjen. Ku me dal, ka me shkuë me e qel rrugën rezerv që njerëzit me kryni nevoja jetësore. Premtoj, nëse unë vi kryetari të Deçanit, prej majit deri në Andor kanali do të jetë i kryen, do të jetë kanali më modern me standarde evropiane. Sa do të kushtoj me ju? Kush do të ndihmoj? Do të ndihmojnë qytetarët, buxheti i komunës i cili do të. A do t'i ndihmoni? 100% jam i sigur, sepse unë jam i vendosën dhe kërja fjallën bajpunën. Dyta, do t'ndihmoj PTK-a, sepse do t'a shtëfut rjestin në për atë kanal i cili do t'jetë standart evropian, që gjeneratat tona 30 vite dhe në 50 vite do t'ke nevoj me investu, do t'investojnë në arsim dhe shëndetësi, ose në sende tjera që i duhen jetës. Jo, së kërëm i mësue. Bënë një temel shkatëro tjetëri që vjenë, do të bënë një temel sigurt që tjetë të angrisin rokaqilë dhe një qënë kashë. Sa kushton me ju, sa do të kushtoj? Sa do të kushton nuk mund të japë një cifër, mirë po, letë kushtoj sa kushtoj, do të kushtoj ma pak se sa jeta jonë, edhe do të kushtoj shumë ma pak se sa që kemi investu ose kemi bo planet dhe i tash. Do thotë, gjithëherë garantoj që gjitha, kush ka arë dhe i tash? Prej komunave, prej kryetarëve, prej shka kemi këtu partive që kanë premtuar. Unë do t'a bëj me gjysë parave atë punë në standard evropian. Ju premtoj, bes, zidhni, kemi po të kërë. Të parëm derit. E përmenet besën, shpresoj që ju më dhe në gjoku, a diqka. Ju lutëm jeta. Une jam një fëmi i cili një jetën e vetë ka ndërtu 5 shtëpi, i ka ndërtu 5 kanale dhe une kam një para përvoj, edhe pse jam mjek, edhe pse jam shkrimtar, edhe pse jam politikan. Do thot kam një përvoj, kam një instrukcion, ditë ju heqë mjesit, nëse në voja, ditë punoj edhe me ta, po ditë dhe natën të konsultoj me inxinjer. Falim derit, ka që kishit ku, zëtë një baraktori? Zëtë një baraktori? Kur do t'ju bini ju kanalizimin nëse ju vini në pushtet dhe si do t'a bëni këtë? Jeta me sa përshohën sot edhe gjithë auditori këtu është se me të vërtet kryetari komunës saqme Spaku duhet me pas një rrit elementare edhe për infrastrukturën edhe për komplet sektort disiplinat me cilat është i balafaqum si u dhejtës komunal. Ju lutna se së bo kanalizimin dhe i tash është arsyeja e parë që ju duhet me dalë votime, duhet me po alternativën e vetme. Unë du me plotësu këta.
Komuna e Deçanit është duke ecur në kom të qelçta, ose ka i shkatruar. Pare të analizimit një sektorin gusht, Deçani është një ndër komunat e vetme, e cila nuk e ka planin zhvillimor komunal dhe planin zhvillimor urban. Flasën nga anë profesionale... A i keni ju këtë plan? Ju lutëm, këto plane punohen nga institucionin komunal. Ne në programin tonë kemi ndame në detale. Më lejoni të vazhdoj. Një prej komunat vetme që në munges të këtyne dy projekteve në jetën shëqërorë tre në qytetet dhe komunat me cilat me tojmë të ndërtojmë Kosovën si një vend prosperum, nuk punohet. Të punosh pa ato është sigur të ndërtosh një shtëpi të mosh, një dritare, dikun një der, dikun fund mra mos dhe një projekt i koordinim. Kanalizimin lutem, si do të bëni? Kanalizimin do të realizoj në këtë kuptim. Spari dokumentin e parë do të arëtojmë plan zhvillimor komunal dhe urban. Në bazë të cilit... Si plan ekziston po votate? Nuk ekziston. Unë jam antar i këshillit të ekspertëve nga opozita. Ai plan nuk ekziston që 2 vjet ka fillu me uqit. Nuk ekziston. Kanalizimi o pjesa më rëndësishme. Po kjo buat... Në kuptimin, se në pas planit urban, do të putët e tërë infrastruktura. Ne kemi disa rrugë që jënë botë, tash duhet më shkatru për shkatë kanalizim. E kur do të filoni të ndërtoni? Kur do të kryet me ju në pushtet? Kur? Po, branda fatit 2 vjeqar, thëmë të drejten, kanalizimi i qytetit Deçanit do të kryet në bazë gjitha parametrave dhe atë. Faleminderit, zoti Varaktori. Do të kryet në bazë të asaj që më ndërmjën. Faleminderit. Zoti Sefiaj, si do ta realizoni ju kanalizimin në Deçan? Unë thjesht po nisem për parimi premtimet mëlla nuk kapim. Afrojeni mikrofonin. Premtimet mëlla nuk kapim këtë rast kemi përparësinë ndaj bashkëforcave të një bo kandidatëve të moshës që janë një inxhinier ja këtu rrugës i diplomuar shërbimit në Vallet. Kanalizimi i qytetit Deçanit ka qenë gangrem apo pengesa kryesore e zhvillimit i infrastrukturës në vend të Deçanit që është qeverinë e parë demokratike që ka dalë në Deçan. Atë e dim, si do ta ndreshni ju këtë? Ju lutem, unë më vjen mirë se sot e ndëgjoj këtu që është aprovuar për ai plan detaj i atij objektit atij projekti kanalizimit. Mjetet buxhetore, ai projekt nista pe opozite, ka qenë prioritet të gjitha viteve, pe vitit 2002 dhe 2007 në koalicionin e qeverisë, edhe nuk u bë asgjë. Unë e premtoj vetë një. Më në 2 vjeqarët, nuk jem as i gozeshë që thomë se do të realizohet 100% kanalizimi. Nuk është projekt që kushton 1.600.000 apo 2 milion. Sa kushton? Si mas pravdo kërë i sistema, apo ekspertëve që i ka një dëkeja, e që kushton lidhë me këtë projekt, e thash më jetë e ka bo Sulima Dhaka këtë projekt që është në vitin 2000, do t'i ka fshive dhe në 3 milion euro. Ato 3 milion euro, i lutëm. Lutem e flas për projektin që fillon mbi manastir e det që te fshati i fundit komunës Deçanit. E pse ju folni më shumë se të tjerë? Nuk e ty lip më shumë, unë ty lip realizuaj projekt 100% edhe si pjesë e deçanazë mos ket pa kanalizim. Jo të bëhet parcialist ose po fshat, një fshat po, një fshat jo. Ai projekt do të realizohet mandatin tim si kryetar më në 2 vjet. E për sa kohë do të kryhet me ju në pushtet? Më në 2 vjet jemi sigurisht se do ta kryejm diku në 70%. I lutem, është një ofertë shumë konkrete, një ofertë jo megalomane, por një ofertë që do të gjejmë edhe të ratoj jo vetëm në buxhet komunal, është një buxhet shumë i cekt, jo në mes qeverisë se qeveria me buxhet kushtetuar ka një buxhet shumë i cekt, por edhe mes donacioneve ka ajeri apo organizata të tjera jo veçitar, jo qeveritare, qeveritare. Shpresim ditë shumë batnie. Faleminderit zot Sivian. Faleminderit zot Mitail Sylaj. Si do të realizoni ju këtë projekt? Unë ju premtoj që mbrenda 2 viteve do të realizojmë projektin e kanalizimit. Ne kemi kalkulua çmimin e këtij kanalizimit është rreth 2 milion. Duhet të kemi parasysh se ky çmim i lartë i për realizimin e këtij projekti është edhe si pasojë e mos realizimit të rregull të plan programit për zhvillim ekonomik të dhe urban dhe ndërurban të Deçanit, çka ka bërë edhe të rritë dhe kostën dhe çmimin e kanalizimit, parasysh se duhet të fillohet nga e para, edhe shumë rrugë do të shkatërohen dhe duhet të renovohen, kjo edhe rritë dhe kostën e shpenzimeve. Mjetet që do të realizojmë nga këto do të nisin nga
buxheti komunal, që është i vogël, po na llogarisim që do të arrisim buxheti komunal, pastaj donacionet... Si do të arrisni buxheti komunal? Me kujt? Do të arrisim me efikasitet më të lartë të institucionet komunale, në bledhin e tatimit në pronë, dhe në bledhin e tofës atje që janë paraforme me komunë, dhe po të arritin e... kanalizimin, kur do të realizojmë? Kanalizim brenda 2 viteve, do të shfrytëzojmë edhe mjetet që do të vinë nga grantet qeveritore, e që në Partia Demokratike dekën e Veçan, logaritë që Partia Demokratike e Kosovës do të vitoj në nivel të qendrës, edhe logaritë në dimen financiare nga qendra, dhe këtë projekt do të realizojmë brenda një periudhë për 2 vjeçore. Faleminderit, zotë Nisos, a kërku të replik? A jeni ende të interesum? Më thonë, u bo. Vazhdojmë me pyetjen tjetër. Me çfarë potenciali natyror ka Diçani? A i njeni disa nga ato, si do t'i shfrytëzoni? Gjithashtu, dikush tjetër, dy pyetje të ngjashme. Mustafa pyet si do ta zgjidhni problemin e parkut nacional të bjeshkëve të Diçanit. Unoni i keni nga 1 minutë të më tregoni potencialin natyror dhe problemin e bjeshkëve. Si do ta zgjidhni? Fillojmë për juve, zotin Tahir Sylaj. Komuna Diçanit është një parajsë. Atë parajsë e ka krijuar Zoti. Pa kanalizim. Parajsë pa kanalizim. Është, unë mendoj që është parajsë duke marrë parasysh pozitën gjeografike, resurset natyrore, duke marrë parasysh bjeshkët e nëmbra, po, dhe çka do që të kanë të gjithë vegetacionin e mundshëm, duke marrë parasysh pyllëtarinë, duke marrë parasysh ujrat, e si do të shfrytëzoni pushat e pleshme, duke marrë parasysh që komunia Diçanit disponon edhe me pyje, afër 18.423 hektarë, dhe nga këto 18.923 hektarë janë pyje shoqërore, ndërsa ato private 4.500 hektarë. Po çka do të bëni ju me këto pyje nëse ju vini në pushtet? Nëse vim në pushtet, ne do të bëjmë një menaxhim shumë efikas dhe më të mirë, duke parandalu, duke shpallë si park nacional, dhe duke parandalu dëmtimin dhe shkatrimet që është bërë drejt tani. Pastaj. Si do ta parandaloni? Si? Do ta parandaloj me masa efikase, duke inkuadruar njerëzit që me të vërtetë ja duhet mirën Kosovës, njerëzit që në këmbje profesionale janë adekuat dhe të adaptushëm për punën. Faleminderit zot Nisipiaj, si do t'i shfrytëzoni ju rezurset natyrore dhe si do ta zgjidhni problemin e parkut nacional, nëse është problem, që ka problem, si do ta zgjidhni këtë problem? Është nuk është thon problem në kuptimin ekstrem, por problem në kuptimin e zhvillimit bujqësisë pyllëtarisë. Afrojeni mikrofon. Kisha kuptuar si problem veçantë fushën e shfrytëzimit bujqësisë pyllëtarisë, si Diçani njihet me këto kategori që foli para fushës, po duhet i përsërisë. Thjesht në bazë kompetencave të reja që kryetohet komunës, zoti Ketë, as që ajmi ndjeni të paktën, nga institucionet qendrore, me një komandant forca që në policorë Diçanit, me një gjykat shumë ekskluzive dhe transparente, do të përndalë mas për rujtja këtyre pasurive. E pëse s'ka funksionu dhe i tash ke gjykot? Ka funksionu shumë mirë, po si masaj dëmtime dhe pyrë që kërave që e mbom, më nërë se ka qenë në nivelin e kërkuat kohës, po njëtet për shërbim për njësot Kosovë do t'je një menajim më direkt në këtë nivel, ndërsa bujësia dhe pëllëtërinë e kujtim si pjesë të mu si qëtëtarëve dhe që nësë është në këtë dhemi, Lira Demokratikë Kosovës në Veçan, po nivel që ndroha ka program Veçan, edhe do shfrytëzohet maksimum. Do shfrytëzohet maksimum që zona turistike e Veçanit t'i kthehet zonë qytetarëve të Veçanit. Kjo është programi i vetë që ka rënë tek. Faleminderit. Do t'i bëra aktorin. Po, është e vërtetë Veçani fal natyrës ka resurse. Veçani ka 371 kilometra katror, prej tyre 29% jenë tokë bujësore, 51.5%. Ne dimë geografi, zotin para këtë, shka të të bëni ju? Po që në kulosa, zonë këtojnë parametra në bicilat tash del programim. Lidhja demokratike të Ardanis e ka parapon në tri fusha perspektiven e Diçanit. Edhe këto pas një analizë shumë të mirë të bomë, po në bashkëpunim me qytetarë, me kurfar instituti ekspertesh, se e mësut të thirën fjallë të mdoja. Fusha parë do tjetë bujësia, 70% e qytetarëve të komunës Diçanit merët me bujësi. Industria e drurit dhe turizmi, bujësia rehabilitimin e kapaciteteve ekzistuese, sidomos të ujitjes. Industria e drurit është kërkesë e lidhjes demokratike të Dardanisë që kjo pasuri e Diçanit të kthehet nga gjensioni pijor i Kosovës, respektivisht nga qeveria e Kosovës në menaxhimin komunal. Nëse ata janë më të fortë se ju, çka do të bëni ju? Jo, atje ekzistojnë linjat më të qarta të korrupsionit. Në komunën e Diçanit me instalimin e një pushteti ku kryetari i komunës do të ketë një pushtet më të fortë,
është një vend ku e menaxhon vetë shpinën vetë më mirë se ai me ta se sa dikush me ta menaxhon tuajën. Faleminderit zotni e Bibi. Do të kthehen prona të gjitha tyre që janë uzurpuar nga sistemi komunist, që të posedojnë tapi dhe që në mënyrë ligjore e fitojnë. E dyta, zhvillimi i fabrikës drurit. E kemi pas fabrikën për përpunim druri. Deçani uniku kanë resurse fantastike. Kanë pyje, prandaj është një punësim edhe do t'i punësojmë 1000 punëtor. E treta, blegtoria. 1000 punëtor për 1000 pyje. Po. Ju lutem, kure keni lëndë, kure keni lëndë në parë, kure keni donator, kure i keni njerëzit që janë t'interesun, për me ecë për para, unë du t'ecën për para, unë nuk du të shikojnë pas, nuk du t'jalo fajnë askujt, mirë po du t'jalo vetën vetit nëse nuk imbaj këto prëntime, ju lutem. E treta, blektoria, bujësia, edhe do të bëjmë zhvillimin e tereneve sportive, skijimit, pushimeve dimërore, në bjeshtë këtë unikut, në bjeshtë këtë kabilikut. Po, janë shumë përshtashme, parametrat janë ba para dhe 15 viteve, terenet janë të matura dhe konstatimi ekspertëve është shumë i logjikshëm që mund të zhvillohet. Faleminderit. Faleminderit. Zoti Berisha, po, si do ta zgjidhni ju problemin e parkut nacional bjeshtë Deçanit? Po, ne kemi kushtu kujtes të veçantë kësaj qështje dhe për këte kemi hartu një plan. Ja ku është Lani. Lani, sa dush po realiteti si është? Në cilën janë angazhu ekspert, jo vetëm nga komuna e Deçanit, por ekspert në nivel të Kosovës, pa marë parasysh përkatësin partijake, por ekspert të cilët e kanë hartue në detale këti plan, dhe sidomos... Qitë janë ata ekspert, E nuk jam, e janë ekspert të cilë, nuk jam i detyru me thonë emrat e ti, e tyre. Jo, po në bëndin që janë ekspert. Sepse është fushet caktuara që nuk i fushet caktuar në kuadrët e këshillit profesional të Degës Alianse, cila për të cita fushat relevante që i ka Dega, ka caktu ekspert të cilë e kanë bërë punën. Pasë e Degi për Deçan, bjesh në emuna që janë këtu, s'ka të bënë partia juj? Po. E para punë që partia jonë po bënë është ndërtimi rrugës Deçan-Plovë, e cila do të filloj shumë shpejt. Besoj, se brenda disa ditëve do të filloj kjo rrugë e cila do të... Faleminderit, ka që kishim kohë, zotë një cacaj. Ska do të bëni ju për shumëzimin e potencialit natyror? Po Deçani ishte njohur si ndër komunat, si ndër pika turistike ma njohur në teritorin e Kosovës, këtu... Vite verore frekventonin afër 10-20.000 turist, gjithsesisht brenda dhe jashtë, dhe kishte potenciale resurse natyrore të jashtëzakonshme. Bjeshket e territorit të komunës Deçanit apo bjeshket e Alpet tona ofrojnë mundësi të jashtëzakonshme të turizmit veror dhe dimror. Si do t'i shfrytëzoni ju ato? Komuna Deçanit patbarësisht i ka 3 gryka me bukuri të jashtëzakonshme, që është gryka Deçanit, gryka Elloçanit dhe gryka Jonikut. Dhe çka do të bëni ju lidhur me këto bukuri? Ne do të ofrojmë kushte dhe do të ofrojmë bukuritë natyrore të Deçanit. Cilat kushte? Do të ofrojmë një libër apo një guid turistike, e cila do të përgatitet nga ekspertët e ndryshëm për të prezantuar bukuritë e bjeshkëve tona në mediat botërore dhe në rrethana botërore. Jo brëshura, po libra do të bajmë për bukurit e bjeshkve të nëmuna dhe ate që ka ofrojnë bjeshkve tona për turistë. A kemi rrymë, a kemi asfalt aty, a kemi kushte për me shku turistat? Tani është rruga në projekt që është realizimi i rrugës Deçan-Plavi, cila do të është po ashtu një ndër prioritetet e prioritetetve të për me shty projektin për kumë Deçan. Falim diri, ka që patëm ku, zëmi Lokaj, si do t'i shfrytëzoni ju këto rezurse natyrore? Resurset natyrore që janë e në veçanti, pasi që është fjala për pyllin, ku pylli paraqet një pasuri, një begati, jashtëzakonisht madhe të qytetarëve të Deçanit, unë e kam një mendim. Spari duhet të veprohet në ndalimin e dëmtimeve apo degenerimeve që bëhen për qëllime, jo të keqë përdorimit, por të aspektit social, sepse nëse na ata njerëz të cilët merret me këtë veprimtari i quajmë me ndonjë termin tjetër, me siguri do t'i ofendojmë, sepse ata ndoshta për pamundësi të punësimit apo të sigurimit të kafshatës së bukës për familjes janë të detyruar të marrin një veprim me plot rreziqe. Sipas projektit dhe mendimit tim, do të jetë stop tenderizmit individual në të cilin kanë dorë
edhe aspekti regional pyor, ku... A do të bëni ju tenderizm kolektiv? Jo, une nuk do të kisha praktikue tenderizmin individual, por kisha bëa përpjekje për fuqizimin dhe rikëthimin në veprimtari të ndërmarjes pyore. Faleminderit, për kaq pak të kohë. Zoti Berisha, çka do të bëni ju për resurset natyrore? Resurset natyrore dihet Deçani që i ka shumë, një pasuri shumë të madhe. Çaj për çfarë do të bëni ju? Ne çka premtojmë do të realizojmë. E çka premtoni? Rrugën e dëmtimit të pyll. Si do ta ruani pyll? Sigurisht se me ligj, me anë të ligjit, dihet ligji si po funksionon. Po ligji edhe dejtash ka qenë në letër, po nuk ka funksionu. Si do ta bëni ju me funksionu? Është vërtet që janë munduar sa kanë mujt në ato format e veta, mirë po tash me rrethonat në përse cilat jemi ka kaluim tash edhe dhe vinë në zgjedhjet e tjera, ne do të angazhohem rrës kësaj problematike, që është një problematikë që është një kancer shumë i madhë për popullatën këtu në Deçan. Qka do të bëni konkretisht? Konkretisht dhije që parket nacionale ato ekzistojnë në kretë botë, edhe ne do të jemi azhur si parti politike rrës të në problemi. Falem dhe, ka shpatëm ku? Zëti Malaj? Qka do të bëni ju për resurset natyrore? Si do t'i shfrytëzoni? Resurset natyrore do t'i shfrytëzojmë duke rujt gjitha pasuritë që i kemi. Shfrytëzimin normal të ujtë, si për ujtja ashtu edhe për pije. Rujtjen e pyjeve, rujtja pyjeve bëhet më së miri. Qysh do t'i rëni pyje? Qysh? Pyje çdo herë dëmtohen nga ata të cilët janë të pa punë. Do më thonë njerëzit të cilët s'kanë çka të bëjnë tonë ditëm dhe janë të lirë, janë të obliguar më marrë me një aktivitet. Në hapjen e fabrika, në hapjen e vendeve të punës, askush nuk është i obliguar më shku në pjotë dhe nuk ka dëshirë më shku. Cilat vendeve të punës, cilat fabrika do t'i japë njët? Fabrika të cilat do të arrihen me marrëveshje. Urna? Cilat fabrika, çfarë vendeve të punës do t'i japë njët? Ku? Unë. Fabrika do t'i hapim, së pari të ujtë të tharë, kemi afërsin, këtu shumë afër, vetëm disa mjeta kemi mundësi me largu prej aty dhe me trek me bosh për damje e ti. Përpunimin e ujtë të pjesë, se pa ku ka nevoj njeri, dherin 6 litra ujtë me ti, na kemi mas shumë të komunia të qanë kemi ujtë për pje. Ti mjaft element e tjera që mundesh më marrë me tu. Faleminderit. Tash e kam një pytje që është unike për komunën e juj që vjen nga gjithashtu 2-3 qytetarë të Deçanit. Cili është opinioni juj për pilot njësinë e Unikut? Pytje gjithashtu tjetër kush pyet Mehmet Hadexhonaj për gjithre decentralizimit, fshatrat Voksh, Slup dhe Rostovic janë deklaruar në mënyrën më demokratike duke mbledh peticione që të mbesin me komunën e Deçanit. E jo të qojnë me dhunë me komunën të Unikut. Qka do të bëni ju? Si do të veproni nëse ju venin pushtet nëse këta qytetar nuk dojnë me met me komunën e Unikut? Po fillojmë përsëri nga janë nga ju, zot Nimalaj. Një minut. Më falë, vetëm një moment e patëm një replikë këto. Vjen keq, një replikë e kemi lidhur me temën e kalume. Kërkoj falë, sinqerisht, në deshtat mire me të më shpallosi programit, po u forën nga paraporze që rruga të qanë plavë është i problem me program komunal. Ajo rrugë në sinjale është përmtu që është vitin 2 minik e presidentin Djerë Rugova në përshatën e parë që dorë. Atë rrugë dhe atë projekt e ka menaxhu dhe është ty investu Ministria Postë Regulacionit që menaxhu nga Lija Demokratike e Kosovës. Komunja Deçanit nuk ka dhënë mjete për atë rrugë. Mirë, vazhdojmë ju, zot Nimalaj, lidhur me decentralizimin, çka do t'i bëni këtyre fshatrave nëse ju vinin pushtet? A do t'keni mundësi me bo diçka? Unë e besoj që nuk është problem komunal, ky po është problem më i lartë në ministeriat që në qendër, e jo problemi joni. Po këta janë qytetarë të komunës juaj. Si do të mund t'i shërbeni nëse këta s'dojnë me shku në komunë të Unikut? Mundë me gjithë forma tjera, veç, këti që... Cilat forma? Mikrofonin, lutem... Vetëm me hartu ekspert për këtë lami dhe me gjithë... Ekspert, qëfar ekspert? Qësi? A nuk është problemi jani, po sa qërështë. Mirë, zëti Berisha,
Bolli kombëtar, çka ka me bu për këtë punë? Bolli kombëtar nuk është për ndëmje, është për bashkim. Në ka platformën e vet. Unë mendoj. Mendoj që ko pas ko ato do të rregullohen me ligj sankcionume. Këto janë qëndrime në nivel të Kosovës atje, ministrisë, përmes ekspertëve që do ta bëjnë atë ndëmje. Faktikisht që... E nëse ju vjenim pushtet, do t'a pranoni? Nëse vim në pushtet, në do t'i bashkujmë. Ma mirë më i bashkujmë. Se më varët... Qysh? Më varët se Joniki ka qenë Jonik neutral, dijet që ka qenë. Mirë po... Dhe më dhënë, nëse vini ju në pushtet, a do t'i joni Joniki po po komun? Shefe, ne kemi ashtu kështu bashkimin, do t'i bashkujmë. Mirë po, ato janë qërtje e referendumit tëna. E popullatës, a do të të njojnë anaj, a do të vinë të nëj. Faleminderit, zëni Lukaj, a do të mund të ofroni diçka për këta qytetarë? Ne, unë nëse vije si e marë votën e qytetarëve, atëherë pilot komunës e Unikit i dëshiroj sukses, është po thuj se mase arsyshme për shkak të veprimtarive ditore dhe përmbushjes e obligimeve. Kurse sa i përket tri fshatrave, unë jam nga vet ajo zonë, vin nga zona e Vokshit, edhe në secilin shtet demokratik, peticioni është një shprehje demokratike dhe askush nuk mund t'ua impunon një vullnet jashtë dëshirës e tyre. Do të thotë, do të mvaret në bazë të dëshirës dhe në bazë të shprehjes e vullnetit e tyre të lirë, se a dëshirojnë të jenë pjesë përbërse e komunës e Deçanit apo komunës e Unikit. Në basi jeni asaj komunit, qka nëse qëndra ju bën komun, qa do të bëni ju? Edhe njëherë se kuptova pyetjen. Nëse ju jeni prej asaj zone, qka do të bëni nëse qëndra insiston me ju bëhë komun? Unë jam prej Vokshit, por zakonisht jetoj në qytetin e Deçanit. Po? Por unë thash se njof atë zonë, e njof afërsin. Dhe qka do të bëni nëse duhet bëhet komun Uniku? Po, nëse duhet bëhet komun Uniku, atëhere i ka ato parametrat e vet, i ka ata kufit e vet, i ka ato fshatrat e veta. Dhe unë nuk do të bëj një kikim një presion. Mirë, falim derit, zëtë një cacaj. Falim derit për pytjen. Çështja decentralizimit të komunës e Unikut vjen në planin e decentralizimit të komunave në Kosovë, dhe ajo është me një e veçantë atje që është vendosë lartë, kurse nuk është në kompetencë të komunës e Deçanit. Fatkesisht është e vërtet që njërzit shemblë të marë nga Slupi, zyrën e vendit ashtu qujtur e kanë dikun afer 300 metra afer, ndërsa qendrën e Unikut e kanë mbi 8 kilometra afer. Kështu që konform regullave, konform aty në kompetencave komunale, çfarë do t'i kemë, do t'i veprojmë. Këta fshatarjën deklaru, si pas t'yne zdojnë bëhen pjesë e Unikut. Janë qendrat në Prishtinë, pushtetit lokal dhe decentralizimit që merën ato dhe binë vendim. Pove, qytetarët janë qytetarë Deçani, qjuj? Te une do t'jom i gaqem t'jo afroj gjithë shka muna për të realizu dëshirën t'yne. Ate që ka dëshirojnë, ata është bëjnë pjesë e Deçanit, a mund t'ja ofroni këta ju, të mesin pjesë e Deçanit? Nëse ka kompetencë, komuna Deçanit dhe t'ja ofroj. Faleminderit. Zotë Berisha? Po, çështja e decentralizimit është që qytetarëve t'u ofrohet shërbime më të afërta dhe të dilet në ndim qytetarëve për të kryer shërbimet e tyre. E ju po thoni që Uniku ka? Dhe Uniku e meriton të jetë komunë, ashtu si që është përcaktuar me decentralizimin. Pa ta s'podojnë? Dhe ku Uniku donë, dhe Unikin unë një uaroj komunën e Unikut prej këtujt, ndërkash fshatrat të cilat nuk janë të gatshme, ti bashkohen komunës e Unikut, ne e si komunë, në mandatin ashem, nëse kjo ndodhë, do të respektojmë vullnetin e tyre dhe do t'jenë pjesë e komunës Deçanit. Faleminderit, premtim shumë konkret, shpresoj që do t'a mboni. Zotë Bibi? Po, Uniku qështë do t'jetë komun, une do t'a bëjë komun, sepse ka bëjë Zotë Rugova, ne ka bëjë President Rugova në vitin 2004, pandaj amanetin e tina do t'a realizoj. Si do t'i favorizoj Vokshin? Për para kanë thonë Vokshin, Unik e Voksh, në emi një. Do t'i punsojmë në fabrike në konfekcionit cilën të ta hapë në Unik, sepse kemi 400 punëtor edhe safin profesionali cilë është i gatshëm me fillu me punën, ju lutëm. Do t'i punësojmë në gjimnazin,
që gjithashtu e ndërtojmë edhe do t'i punësojmë ne që kemë fe. Mirë, nuk e ju vinim po step. Voksi, Slupi dhe Rastovica, a do të mesin me nuk do të nuk do t'i detyrojmë. Do t'i lëmë që të zgjedhin. Të zgjedhin më të mirën, nëse ju konvenon. Nëse Deçani ju vron më shumë, ju lutem, le vendosin për Deçanin. Po unë nëse vi kryetari Uniku kam ju vrim më shumë, besoj që 100% kanë marrë Unik, sepse të realizimin premtimit do t'i bëjmë vërteta. Nuk do të kemi diçka që s'mund të diskutojmë. Faleminderit, kaq kishim kohë, zotni Baraktari, mbien keq. Jo. Kaç kishim kohë, 1 minutë keni Cecili. Zotni Baraktari. Në parim unë, si kandidat nga LDD-ja, vetë LDD-ja në politikën e saj programore e mbështet komunën e Unikut, si pilot njësi komunale që në tarëmën tjetë komunë. Mirë po, ky është edhe një debat organizuar në komunën e Deçanit, kohë ma pare, kom gritë zonë për këtë qashtu, kura qena nga nivelli qëndror. Ju lutë në dy parime, mbështesim si komunë, mirë po nuk e mbështesim këtë zonifikim cilën e bo. Është bon një gabim, pasi që zonifikimi bon në parametrat të gabuar, pa i marrë parasysh karakteristikat regionale, që regioni Vogëshit është një region kompakt, unik, me gjitha trashëgimin që ka. Edhe kjo ka ardhë parasysh të një keq planifikimin nga Ministria e Pushtetit Lokal, sigur se që shumë keq menaxhime tja që bon, pasi që unikë si zonë historike, e mëjto si komunë, mirë po, të në pronsi të ketë, ose në kompetensajt jenë fshatrat nga Reka e Keqe dhe Komuna e Gjakovës. Do më thonë, do të kërkohet një riorganizim. Faleminderit. Zotë një Sejfiaj, qka do të bëni ju për këto tri fshatra? Jam mos i sigurt se veç emri pilot njësi komunale është njëmen i përkoshëm, edhe thjesht si kryetari jashtë i komunës juaj, që se zhjithëm, do të jetë një koordinim shumë i fortë mes komunës Deçanit dhe komunës Unikut. Nësa, dëshira e këto tri fshatra është një mandat provokues, ma te për studimit të rrenit se ka të shkohet. Jo këto tri fshatra, po komunë e Unikit do të eksiston, si komunë shumë ma fortë, do të jetë e përfaqësuar me më fshata që ka, po do të bëhen një ndarje gjeografike pas planit të urbanistik që do të bëhen në nivel qendror. Do të thonë Vogëshi, Slupi, Rastovica, nëse ju vini në pushtet, a do të mesin me Deçana, me Unik? Do të pyetet dëshira aty edhe asi e pyetë se ka do të respektohet vendimi i tyre. Thjesht. Do ta respektoni. Patjetër. Faleminderit. Zotni Tahir Cyloj. Unë së bëj dua të them që qytetarët e Unikit nuk janë të kënaqshëm me këtë pilot njësi dhe ata shprehin dëshirën që Unikit jetë në komunë me të gjitha deklaratë. Në bazë kontakte që kemi pas me qytetarët e Unikit. Dhe sa i përket këtyre tre fshatrave, unë do të shpall një mini referendum dhe në bazë të rezultatet të atij mini referendumi. Është vërtet se s'doni të bëjnë komunë? Komun me të gjitha drejtoratet e qerta prapë. Mirë. Unë do të shpallë një mini referendum të këtyre tre fshatrave dhe në bazë rezultatet të atij mini referendumi të vendos. Mirë. Tash më intereson a e paguni rrymën? Si njerëz që aspironi me u bë kryetar komune, më intereson sa jeni ju qytetarë që ja paguni borxhet shtetin, sa jeni shembull. Zoti Tarsyla ja paguni rrymën. Po jo. Unë nuk e kam namën timin, po namën të prindit, kam 200 e diçka euro pa paguar. Zotni Sifiaj, a e paguni rrymën? Zotni Baraktari? Po, kam mundësi me pas diçka bash. Zotni Ebibi? Po, e paguj, po kisha kërku që t'jenë ma ekspeditiv, më të vërtet këtë rrimë. Zëtë një Berisha? Po, e paguj në fakt për qenë shumë përqis. Falemderit. Ke ku ka 4.37 cent. Falemderit, zëtë një Cosa, e paguj një rrimën. Relativisht, po. Zëtë një Lokaj? Me kontrat që një vit e gjithë... Mikrofonin? Me... A e paguni ajo, po jo? Po, që një vit e gjysë me kontrat jëmë pagu si regullt. Sa keni bërës? Dikun i kon një 800 e diçka euro. Zëtni Berisha? Une... Zëtni Berisha, a e paguni rrymën? Une nuk e paguj rrymën. Në razë barë, une kom ndajnë më nga të 2002 në kongre e kekit. Kur keki ka qenë grande dhe madhe që është multikompanija dhe kom dalë në 2002 në kundrejterit në Kosovë.
Keni dalë po e keni pagu? Haptas kom dalë se nuk jo pagu i rrymen. Deri sa Keki është një multikompani që kemi mujtë shumë me bo për invalid të luft, kemi mujtë me bo shumë për skamnur, në atë ku... E si dëni me bo shtet nëse, a se pagu, ju po dëni mu bashku, le mo shtet e se paguni rrymen? Po, duhet të je këtë korupcionin rrët, por atëherë dhe të paguim rrymen. Zëtë një malaj, a e paguni rrymen? Mesatarisht me një shumë simbolike si më dhanë se paguj, por me kontratë. A dëni me dita ju, a e paguj? Zëtë një Tajrësyra i ka 339 euro borsh. Zëtë një Sefia i ka 41 euro borsh. Zëtë një Blerim Bajraktari, me siguri, masi është i ri, e ka në e mëndë babës, se s'ja ku më gjithë orën. Ose në e mëndë grusë, ditë. Zëtë një Hebibi i ka 747.95 euro borsh. Zotni Berisha i ka 1143.60 euro bërës. Nështë e keni pagu dje. Edhe unë e kom. Edhe unë e kom. Mirë, shtyëm. Zotni Cazaj i ka 142.75 euro bërës. Zëtni Loka i ka 2476 euro. A jeni i pobërgjës? A jeni që ky Selim Loka i pobërgjës? Ju lutëm vetëm një qarim. Ekzistojnë e tre Selim Lokaj. Mi? Për cilin Selim Lok e ki marë për i pobërgjë? Një i për lepit edhe njët pobërgjës e ka? Jo, une jam me adresë në Deçan. Po? Une e kom në kontratë. Po të thomë që para një vite i gjyse, kom fillua me paguë, ki shënime të gabura, më vjenë shumë kështë që ki shënime të gabura. Mirë, do t'i kontrollojmë. Vetëm një moment. Sjëm gabume, qëto që i kom sjëm gabume. Ju lutëm, ke marë për një selim tjetër. Shkojnë tjetër. Mirë, e patët mundësin mu arsitu, e patët mundësin. Zëti Berisha i ko 242.07 euro bërç. Dhe zëti Malaj nuk ka orë në mëndë vetin. Kaq, patëm për sonde, mund sharohemi pas emisionit. Faleminderit gjithë që ishit këtu, i falenderoj organizatat, natën e mirë.